Selamu alaikum wa rahmetullah, bismillahi rrahmani rrahim. Paqja, mëshira, mirësi dhe bekimet e Zotit qofshin mbi ju, me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit. Dua të kujtoj vëllezërit e mi dhe motrat e mia me dy gjëra të rëndësishme që kanë bënë me muajin e Ramazanit: kujdesi në çeljen e iftarit dhe kujdesi në mbylljen e syfyrit. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Ümmeti im, pasuesit e mi, do t'jenë në bekimet e Zotit derisa janë të kujdesshëm në çeljen e iftarit në kohë dhe në mbylljen e syfyrit në kohë. Pra, prej shenjave që Zotit tregon se ka akoma mirësi dhe bekime dhe dashuri për ümmetin e Muhamedit alayhisalam është korrektësia në çështjet e iftarit dhe korrektësia në çështjet e syfyrit. Korrektësia në çështjet e iftarit, që njëri mos ta çeli përpara kohë me pretekstin se duhet të jem leptemi fiks, por edhe jo të avonojnë nga koha, siç bëhet në disa vende që thotë ne e çelim kur dalin yjet. Kur dalin yjet ka mbaruar çdo gjë. Pra, ne duhet ta çelim në momentin që thirret ezani i akşamit. Aty është koha më e mirë për të bërë dua, për të bërë lutje dhe aty ti je tamam në sunetin e pejgamberit, në traditën e pejgamberit alayhi salatu wasalam. E njëjta gjë funksionon edhe me syfyrin. Ky ümmeti i Muhamedit alayhi salatu wasalam është i mbushur me bekime dhe me mirësitë e Zotit derisa janë korrekt në çështjen e syfyrit. Pra, e mbyllin syfyrin në kohën e duhur, jo mos të hanë syfyr fare siç bëjnë disa njerëz qëllimisht, apo të avonojnë syfyrin jashtë kohës së përcaktuar, apo do të thonë ose ta mbyllin shumë herët ose ta vonojnë jashtë kohës përcaktuar, po duhet rrim tek ajo që është e përcaktuar, tek koha e përcaktuar si koha e imsakut. Aty duhet ta mbyllim agjërimin ton, edhe atë kohë, kohën e syfyrit, ta shfrytëzojmë me lutje, me dua dhe me istigfar. Po mirë, ato të hamë në atë kohë. Po, ne duhet hamë në atë kohë, por gjehet një kohë për para ose mbrapa që shfrytëzohet në lutje, në dua, edhe në istighfar. Zoti na bekoft në iftarët tona, Zoti na bekoft në syfyrat tona. Duhet kemi parasysh gjithashtu që kur e çelim iftarin, pra bëjmë një dua, pastaj e çelim iftarin, mbas kësaj falim namazin e akşamit, farzën dhe sunetet, dhe pastaj ham darkën e iftarit. Edhe në çështjen e syfyrit, është mirë që koha e syfyrit të kalohet me pak istighfar, dhe mbas istighfarit hahet syfyri, ose hahet syfyri dhe pastaj lihet ajo koha pak sa të bëhet istighfar dhe reflektim, dhe pastaj hyn koha e sabahut, presim 20 minuta, lexojmë Kur'an, përmendim Allahun, dhe pastaj falim sunetet e sabahut, pastaj falim farzët e sabahut. Edhe një këshill tjetër: preferohet që iftari të jetë me diçka prej hurmave, ashtu siç preferohet që edhe në syfyr të ketë diçka prej hurmave. Nuk preferohet që besimtari musliman të neglizhojë sidomos syfyrin, se iftarin zakonisht nuk e neglizhon kush, por ka vëllezër apo motra që neglizhojnë syfyrin. Pejgamberi alayhisalatu wasalam ka thënë: "Në ngrënien e syfyrit ka bekime dhe marrësi nga Zoti i gjithësisë." Po nëse njëri nuk ka oreks, profeti a.s. tha, qoft edhe një glojk uj, qoft edhe diçka prej ujit, e rëndësishme është të marrësh bekimin e Zotit dhe mirësin e Zotit me rastin e syfyrit. Zotit në e pranoft agjërimin, Zotit bëft iftarët tona dhe syfyrët tona të bekuara. Amin.